Zotri Sejla, të dhëna që dalin nga MPB-ja, por edhe zyrtarë të lartë të BDI-s kanë deklaruar që ka rreth 2600 kërkesa për shtetësi. Ndërsa dje vetë kryeministri Kovacevski deklaroi se bëhet fjalë për mbi 20000 kërkesa. Pse ka mos përputhje të shifrave nga zyrtarët e shtetit dhe institucion? Sepse si rregull Albion, e vërteta është vetëm 1. Ndërsa gënjeshtra është 1100000. Apo. Dhe a e dini se ku mund ta lokalizoni gënjeshtrën? Merni funksionarët e BDI-s dhe shifni kur kanë folë me këte, asnjëherë nuk kanë dhënë shifrat e sakta. Një është e pa diskutueshme që janë shumë, përsa kohë ne kemi dëgjuar dhe kemi parë që ka probleme dhe prandaj e ngritëm iniciativën për ta sjellë, për ndryshu ligjin për në shtetësi, dhe them që kjo deklarata e djeshme zbuloj diçka shumë të rëndësishme në drejtim të numrave, por natyrisht këto janë shifra zyrtare, imagjinoni sa mund të jetë numri i njerëzve të cilët edhe kanë heqë dorë nga lodhja 30 vjeçare që kanë bërë të gjithë. Por ne përsëri insistojmë, bëhet fjalë për të drejtë elementare të njerëzit, kështu quhet deklarata universale, për të drejtat e njerëzit dhe jo të njerëzve, apo e vënë theks i vendon individit si individ dhe të drejten që ai dhe duhet të gëzoj. Dhe një ndër drejtat më themelore dhe më elementare është e drejta e nënshtetësis, sepse prej kësaj të drejte burojnë shumë të drejtat të tjera. E drejta për arsimim, e drejta për shërbim shëndetësor, e drejta për punë dhe e drejta për të pensionuar dhe e drejta edhe për të larguar nga kjo botë në mënyrë dinjitoze. Dhe jo me vështirësi, me kujdun, duke vështirësuar edhe shërbimet shëndetësore kur vjen një mosh dhe plakët njëri, por edhe duke i lënë borxhe edhe familjes, sepse shërbimet shëndetësore kanë kosto dhe jo gjithë se cilin këtë krizë mund të përballoj. Prandaj, jo vetëm në këtë segment, Bashkimi Demokratik për Integrim fatkeqësisht e gënjeshtërt, ka qenë prej në fillim dhe vazhdon të jetë gënjeshtra më e madhe që shqiptarët në Maqedoninë e Veriut kanë parë dhe kanë pasë.